Disa nga qytetarët e intervistuar tashmë janë shprehur të gatshëm të dalin në zgjedhje, të cilat do të mbahen më 14 shkurt. Nga këto zgjedhje, ata presin ndryshime. Disa nga qytetarët tashmë kanë vendosur që t'i përgjigjen obligimit qytetar për të dalë në zgjedhjet e 14 shkurtit. Ata edhe njëherë presin ndryshime nga vota dhënë ndaj të përzgjedhurve të tyre. Presim me fitu, Krismet po, Krismet kam e dalë që Cële ndryshime fret në jo? Po, më ko që vijem me tjetë, për njëve qytetat më ko ma qytata ma e mi, më hikë që kjo Covid-i. Vetëm korupcioni hajmija paret mësë më kesh përduhe, më shkuhe në popëll, në shtetë, që kjo është do më thonja ma kërësore. Ishe da bëhet ma mirë imë në përpuna, rinia, se vada pa puna s'ka. Punësimi vazhdon të jetë kërkes edhe nga generata të reja. Presoj që kam e pas ndryshime, për të këshyrem tash. Presë normal si krejt për ty në tash të di. Qëfar ali shjo presne? Pa, i ma shumë si për krejt të rritë punësim, që shka në ujë rinia Kosovës. Me gjitha të, ka dhe nga ata që janë skeptik për zgjedhjet, për shkak të zhgjenimit. Për zgjedhjet së presu ma mirë kërgjë, se së pëbohet mirë kërgjë, veç për dolim për upëm ku. Zgjedhjet e jashtëzakonshme parlamentare do të mbahen me 14 shkurt.